Teksa jemi në lëmin e zhvillimeve ndërkombëtare, nuk mund të mos gjejmë në cilin do pikë të globit shqiptarë që mbi të gjitha janë të suksesshëm, shqiptarë që kanë kontribuar për vendin e tyre në një far pike e pantoudhës të divorcoheshin, ndoshta edhe përfundimisht me të, me shpresën për të kthyer në një ditë në një të ardhmen, por pasi të mbarojnë aktivitetin e tyre ekonomik. Çfarë nuk kuptojmë aktivitetin e tyre ekonomik? Arber Agalliu ne bashkohet në studio gazetar në Italinë fqinje. Arber, kënaqësi që të kem në studio më në fund. Më në fund ja dolëm. Sa i madh është komuniteti shqiptar i suksesshëm në Itali? Atëre, varet për çfarë flitet për i suksesshëm. Unë mund të them se sot në Itali ne kemi diku te 48.000 ndërmarrje që kanë të paktën një ortak shqiptar, ndërkohë që komuniteti përbëhet nga rreth 420.000 shtetas që janë me dokumenta shqiptare. Ndërkohë nuk quhen pra ata rreth 200.000 shqiptarë që ndërkohë në këto vite, në këto 30 vite mërgim kanë arritur të pajisen pra me dokumenta italiane. Kur i referohem shqiptarëve, i referohem gjithashtu një fakti jo pozitiv për Italinë, sepse italianët janë ata që po emigrojnë drejt vendeve të tjera të Bashkimit Evropian dhe me sa duket shqiptarët e Italisë tani më janë ata që po mbajnë në këmbë ekonominë duke u bërë edhe krau kryesor i punës. A gjendën mirë? Shiko, shpeshherë nuk flitet për këtë, por janë më shumë italianët që largohen nga Italia se emigrantët që hynë në Itali. Pra, janë disa shifra që pak herë, domethënë, dalin në mediat, jo më në mediat ndërkombëtare, por e vërtet është kjo, janë më shumë italianët që largojnë nga Italia se sa emigrantët që hynë në Itali, edhe pse normalisht emergjenca e migrantëve ka më shumë jehon në për mediat edhe në për mediat lokale dhe kombëtare në Itali. Komuniteti shqiptar është një nga komunitetet që tashmë është integruar, sepse flitet për një komunitet që ka një rrugtim prej 30 vitesh në vendin fshinjë. Shqiptarët, siç thash, sot janë të suksesshëm në fushën e sipërmarrjeve, janë të suksesshëm në fushën e artit, të sportit, të kulturës dhe kemi përtej sipërmarrëse, ne kemi shumë profesionista. Sot në Itali kemi lidhjen për shembull të avokatëve shqiptar, kemi lidhjen e shoqatën e mjekëve shqiptar që jo vetëm kanë studiuar dhe janë formuar në Itali, por sot ushtrojnë atje punën dhe zanatin e tyre. Normale që këto 48.000 sipërmarrje dhe këta profesionist janë pjesë e asaj lokomotive tërheqëse pra të ekonomisë italiane. Ka një ngërç kur vjen puna tek shqiptarët që jetojnë në Itali dhe me sa duket është ngërç edhe i dy qeverive që paralajmërohet her pas here nga kryeministrat apo ministrat, sikurse ishte edhe rasti i marrëveshjes mes Meloni dhe Ramës, që lidhet drejt për së drejti me kontributin e viteve të punës, me atë që quhet pensionet. A ka lëvizje konkrete nga shteti italian për këtë çështje? Atëherë është folur se koha tashmë është më së pjekur për të aktivizuar. Në këto vitet e fundit ka patur lëvizje. Jemi në një moment, mund të themi, stand-by, ku shpresohet pra që firmat përfundimtare të dy qeverive të gjenden, sepse normalisht që ne kemi një pjesë dërmuese të komunitetit tonë që është larguar nga Shqipëria në vitet 90, siç kanë bërë pra dhe familja ime dhe prindit e mi, të cilve pra nuk i njihen vitet e punës që ata kanë zhvilluar në Shqipëri. Kjo do të thotë që nuk kanë të drejtë normalisht që të dalin pension me ato kushte, mund të themi, pozitive si italianët, pra rrezikojnë të dalin pension me një pension më të ulët në krahasim. Sepse duket sikur është një pension i parakohshëm, do të thuash? Është duket si një pension i parakohshëm për sistemin italian, ndërkohë në Shqipëri mund të dalin pension me një shifër, mund të themi, shumë më të lartë që do lejonte ata të ktheheshin në Shqipëri për të jetuar jo, më mirë. Jo, ajo që ndodh është e kundërta. Domethënë, nëse unë marr shembullin e Timeti, në Shqipëri del në pension për ato vite pune që ka kryer në Shqipëri, ato e zëm 20 vite pune, ndërkohë 25 vitet e tjera i ka kryer në Itali. Pra, një pjesë e pensionit pra i quhet në Shqipëri, normalisht është një diçka simbolike mund ta quajmë sepse nuk
nuk mund përballoj për ato që janë ajo që është niveli i jetesës në Itali dhe nga ana tjetër nuk arrin dot nga ana tjetër pra të dali në pension në moshën e parashikuar nga sistemi italian që është 67 vjeçare me një pension të plot, por del me gjysmë nga një anë dhe gjysmë nga ana tjetër. Pra, është një humbje që punonjësit e komunitetit tonë për shqiptarë në Itali kanë nga kjo mungesë akordi pra që dy qeverit akoma nuk kanë gjetur. Ka dy komunitete shqiptare në Itali, po i referohem si dy, jo për t'i veçuar, apo për bërë diferenca njëri me tjetrin, po janë ata që kanë emigruar pas viteve 90, dhe këtu përfshihesh ti dhe familia jote, por janë edhe ata që emigruan që në vitet 1400 e ca e më tutje. Kësaj të fundit, ti në përmjet reportajëve të tua dhe punës që bënë në Italim Qinje, i ke kushtuar një kohë të konsiderueshme. Sa do me thënës, sa të organizuar, sa pozitiv janë në imazhin e tyre arbëreshët? Shiko, unë e kam thënë dhe herë të tjera, rrugtimi i një procesi mërgimi është paka shumë i njëjti. Normalisht flasim për epoka të ndryshme, por ne në të ardhmen do të quhemi arbëreshët e 900-s, e viteve 90 pra të 900-s. Arbëreshët janë një shembull thelbësor jo vetëm për komunitetin tonë shqiptar në Itali, por janë një shembull thelbësor për Evropën, për Italinë, për gjithë atë që po përjeton Evropa, dhe këtu i referohem normalisht flukseve të emigrantëve që vinë sidomos nga Afrikë e Veriut sot. Pra, është një shembull ku mund të flitet se bëhet fjalë pra për komunitete që në këto shekuj janë integruar, janë italian, por në të njëjtën kohë kanë arritur të mbajnë gjallë pra identitetin dhe gjuhën e tyre. Është një shembull i veçantë edhe pse është komuniteti vetëm, mund të themi, që ka arritur të mbijetojë dhe të ruajë gjuhën e tyre, traditat, fenë e tjera etj, duke qenë jo kufitar. Pra, nuk është si komunitetet e veriut të Italisë, ato që janë pra pakicat gjusore, për shumë Gjermane, Slovene, tjere, tjere, arbëreshët si në Kalabri, në Sicili, në Pulja dhe në rajonet tjere, pra, kanë arritur të mbjetojnë largë kufirit me mëmëdhem. Pra, po tentohet dhe po punohet pra dit pas dite që muzika arbëreshe, gjuhë arbëreshe, gatimi arbëresh pra të tutelohet dhe të mbrohet sidomos nga UNESCO. Nëse referohemi shqiptarve që vizitojnë Italinë për të jetuar apo për të kaluar disa kohë të pushimeve të tyre, duket se pengesa e vetme për momentin është polici i rojes kufitare teksa zbresin nga aeroportet apo portet. A rezulton e tillë edhe qasja italianëve ndaj shqiptarëve në zyrat e punës, zyrat e emigracionit e të gjitha zyrat respektive? Shiko, komuniteti shqiptar ka patur një evolvim, mund të themi. Qasja e institucioneve, po dhe qasja e popullit shqiptar ndaj e popullit, më fal, italian ndaj shqiptarëve mund të ndahet në tre faza. Faza e parë, që ka qenë faza e Anies Vlora 8 gusht 1991-shit, pra kur italianët zbuluan emigracionin masiv. Pra, emigrantët e parë që vinin në dhe arrinin pra në brigjet italiane në atë mënyrë siç arritëm ne me anije dhe në me numra të masës larta, ka qenë pasaj pjesa e dytë, që është pjesa e fund viteve 90, ku ndaj shqiptarëve është përdorur, si mund të themi, një tregim i çaluar në vetvete dhe tregimi i çaluar pse, sepse ka patur interesa politike nga pas që shqiptarët etiketoheshin si problemi më i madh i vendit. Mos harrojm për shembull këtu kur partia e Matteo Salvinit dilte me parudha të tipit një vot më shumë Lega Nordit, një shqiptar më pak në Milano. Mos harrojm tragjedinë e Otrantos. Pra, janë ka qenë pra periudha, mund të themi faza e dytë. Nga ajo mikpritja, mund të themi fillestare, ku puljezët i hapnin dyert shqiptarve që mbrinin me anije, tek
Faze 2 ku shqiptarët etiketoheshin si kriminela, skafistë etj etj. Sot jemi në fazën e 3 ku shqiptarët quhen vlezër, ku italianët vinë jo vetëm me pushime, por investojnë si për jetën e tyre dhe për sipërmarrjet e tyre pra në në Shqipëri, ku shqiptarët nuk shifen më dhe nuk etiketojnë më me ato parafraza dhe me ato sharje, pse jo të fund viteve 90, pra ka patur një ndryshim. Sot shqiptarët pjesën dërmuese të këtij procesi integrimi e kanë lënë pas shpine, fatmirësisht. Shumë prej tyre janë kthyer në Shqipëri, shumë të tjerë kanë gjetur dhe janë stabilizuar në Itali, ndërkohë që fëmijët e emigrantëve kanë lindur, vazhdojnë të lindin, jemi pothuajse në brezin e tretë, formohen në Itali, ndërkohë që sipas meje shumë pak është bërë, për shembull nga në këto 30 vite pra nga shteti ynë për ti përfshirë në ato që janë politikat e rikthimit të emigrantëve këtu në Shqipëri. Flitet gjithmonë për brezin e partë emigrantëve, ata që kanë ikur siç tha më parë, sidomos në fillim të viteve 90 pra, por pak flitet për brezin e dytë apo brezin e tretë. Sikurse ata janë disa politika të shtetit që me sa duket nuk po funksionojnë, por sa të gatshëm janë shqiptarët që të kthehen. Dhe unë nuk i referohem vetëm brezit të parë, por kryesisht të dytët, e ndoshta nesër të tretët, që janë krah aktiv pune, apo mendje truri, për të ndihmuar këtë vend. Shikoj, unë mendoj se Shqipëria mund të shndërrohet në një hap shumë interesant për brezin e dytë dhe për brezin e tretë, sepse janë sidomos i treti, por dhe i dyti është brezi, mund të themi, ur, që lidh Shqipërinë në këtë rast për shkak të Italisë, duke e ndjer veten si nga një dhe nga ana tjetër. Pra janë dritare hapur nga italianët, mund të njohin Shqipërinë dhe nga ana tjetër ndjen italian, duke mos haruar pra origjinën dhe përjardhën e tyre. Brezi tretë është brezi që mund të kthehet, mund të bëtë një paralizëm shumë interesant për shumë dhe Francën, edhe pse për gjitha ato që janë politikat shoqërore të ndërmara nga qeverit franceze, jo vetëm në këto vitet e fundit, po mund të flitet këtu për dekada, janë mëse të gabuara, sepse normalisht flitet për ato që kanë qenë politika getizimi në një farë mënyre, por brezi tretë tenton në një farë mënyre të rigjej rënjët e familjes. Kjo është shumë interesante dhe u mendoj është më e thjeshtë sot të përfshish në një proces të tillë një të ri që ka lindur në Itali, që e shef Shqipërinë pa asnjë etiketim, që e shef Shqipërinë pa asnjë paragjykim dhe shef Shqipërinë si një diçka të re që po zbulon. Se sa një brez të parë që ka ikur i dëshpëruar nga vendi vet dhe me shumë vështirësi mund të kthehet sot. Pra, sipas meje duhet punuar shumë për përfshirjen e brezit të dytë dhe brezit të tretë. Arber, Shqipërinë, një Amerikë të re, po e shohin sot shumë italian. Janë të shumtë ata që nëpërmjet bizneseve të tyre po tentojnë në një territor të ri, krejtësisht të gatshëm për të zhvilluar e për të ndjekur edhe ritmin e ekonomisë italiane dhe kanë hapur këtu bizneset e tyre që rezultojnë edhe mjaft pozitive. A jemi gati ne të bashkohemi kulturalisht me një shtet që e kemi pasur kaq afër, por deri dje dukeshim kaq larg? Atëre, unë besoj se, si që them fillim, ne kemi patur këto shkëmbime prej shumë kohësh. Situam pra komunitetin arbresh, sot unë e kam thënë dhe në mënyrë ironike, se ka më shumë buste të gjeshka Selot Skënderbeut pra në Itali se sa në Shqipëri apo në Kosovë. Por, nga ana tjetër, është mëse interesante fakti që sot italianët gjithnjë më shumë duan të njohin Shqipërinë, duan të zbulojnë Shqipërinë, dhe sot gjithnjë më shumë shqiptarët ndjen protagonist në Itali, sepse janë, si mund themi, ai Chelsea kyç
për italianët, pra për të ardhur, për të njohur dhe për zbuluar vendin ton. Është më se normale që atje ku ka dialog dhe nuk ka paragjykim, atje mund të ndërtohet diçka dhe mund të ndërtohet dhe ajo që thua ti, pra një paralelizëm i dy kulturave që mund të ecim bashkë, absolutisht. Dhe kjo do ishte një lajm shumë i mirë. Pyetja e fundit që do të bëj është nisur nga një publikim i agjencisë Booking që i sugjeron udhëtarve që si të dytin destinacion më me rëndësi për këtë vit për të vizituar është Vlora. Nga italianët që ti ke kontakte vazhdueshme. Po. Ata që ndoshta kanë ardhur vjet, sa të gatshëm janë të rikthehen si vjet dhe ata që kanë dëgjuar vjet për Shqipërinë, sa duan që ta shohin nga afër. Shiko, kemi arritur ditën që festat e fund vitit të vinë t'i bëjnë në Shqipëri miqt italian dhe mos t'i bëjnë unë. Pra, i kam dhënë këshida dhe kam tentuar t'i organizojmë itinerare shumë miqë dhe në fund të vitit, pra, për festat e fund vitit kanë ardhur në Shqipëri. Kanë mbetur të kënaqur, të manitur, pra sepse kanë gjetur, edhe pse sezoni nuk është sezoni dur, mund të themi, shumica vjen për pushimet verore, por kanë gjetur një mikpritje të jashtëzakonshme, që ka bërë shumë përshtypje, kanë gjetur histori, kanë gjetur tradita, kanë gjetur gatim, po ajo që ka bërë, pra, i ka bërë për vete, ka qenë mikpritje e popullit ton. Dhe unë besoj se ne, duke filluar dhe duke vazhduar, pra, me këto hapa, mund t'ja dalim dhe pse jo të arrim jo më vendin e dytë në Booking, po edhe vendin e parë, apo jo? Me shumë shpresë, Arbër, faleminderit. Jemi të ëmbël në shqiptarët, pavarësisht asaj që duket në foltoren e kuvendit. Në Itali, ndoshta kjo ndihet edhe më shumë, sepse është e përfshirë dhe nostalgia. Faleminderit dhe njërë që ishte. Faleminderit ty.